Divjaka është cilësuar si mbretëresha e eksporteve të frutave dhe perimeve në vendin tonë. Është një nga zonat më të begata përsa i përket prodhimit të kulturave bujqësore. Destinacioni frutave dhe perimeve që prodhohen në Divjak janë tregjet e Europës. Megjithëse prodhimet janë të kënaqshme, çmimi i tyre nën kosto mbetet një problem i pasqyer për fermerët. Ja, mande rri këtu nuk shitet fare. Asë kanë armen, me 100 lek bëm thesi, që kia se gjeshtu, 100 lek të dhej të marru në kilën. E që do fitojmë, ne? Ki, është 500 lek i ndëllum, të marrë shfarishte. Kosto është 3 herë në kosto. Nuk është do të nuk zirin edhe që kanë në bjallë. Nuk ka blerët? Nuk ka, tani për tani, nuk ka. Shakiri, hecë shumë më vash, po kështu dhe kjepë, patatë, edhe është edhe nga fundi, përshëri prapë, nuk ecë ashtu siç duhet. S'ka ecur, ja si shikoni këtu te tregu jemi. Nuk shitet gjë. Nuk ka fuqi përse? Po s'ka. Kemi shërqi, kemi pjepër, çmimet po i ulin çdo ditë strigjet. Sa janë konkretisht çmimet? Po çmimet nga 15 deri 17 lekë shërqini, pjepri 400-500 lekë e marrin. Periudha izolimit si pasojë COVID-19 ka ndikuar jo vetëm në rënjën e eksporteve, por edhe në atë të fuqisë blerëse. Për mikrofonin e Adrianet, fermerët shprehen se krahasuar me një vit më parë, shitjet pothuajse mungojnë. Në këto kushte, ata shprehen që kanë të pamundur të vijojnë mbjelljen e produkteve pasi nuk sigurojnë të ardhurat. Zgjidhja vetme mbetet kredia. Krahasojmë me një vit më përpara, si është gjendja? Një lloj? Jo, është më keq. Nuk ikën malli, nuk ishte edhe kjo nikoni çik. Po, legun e majnë trektarë, se majnë neve lodhme, shpenzojmë, neve s'do mjellim për herën tjetër. Do rrim, të rrim pushim se legë s'ka. Jemi minus, jemi minus, me prodhimi jemi minus, me punë që bëjmë. Nuk është qëllim për të nga, se këtu në Divjak u shjenë të gjithë, por që të rezervosh, që të mjellësh për vitet tjetë, kesh, nuk, për këtë vit jo. Shumë dobë. Do rrim, në rroj që më rria. Si do i përbaloni këtë shpenzime? Asje, hiq. Do të kredia prapë. Do të kredi, morim kredi. Kredia, pasaj do ngelli palarë dhe si të përpjet. A i dënja e kamatët, kredis, a i ngrejnë në... Dhe sa të vejmë këtu, sa të më hapë frimë, a i të bërë të djeta. Me gjitha të të kemi gratë dhe kalamojt mirë. Gjatë 15 viteve të fundit, në këtë zonë janë mbjell kultura bujqësore kryesisht për eksport. Magazinat për grumbullimin e prodhimit janë ngritur nga pak individ. Ndërtimi i tyre është i papërballueshëm për buxhetin e familjeve prodhuese. Në këto kushte, frutat dhe perimet shiten për tregun vendas me çmime minimale.